Përshëndetje, gjithë jemi këtu së bashku me ministren e Financave dhe Ekonomisë, me kryetaren e bashkisë, me përfaqësuesin e zyrës delegacionit të Bashkimit Evropian dhe me një numër të caktuar punëdhënësish së bashku me agjencitë ndërmjetësuese të punësimit, qofshin ato publike apo private, për të ekspozuar përmes prezidentës sonë edhe komunikimit përmes mediave një realitet i cili është realiteti i një kërkese në rritje të kompanive shqiptare dhe të biznesi shqiptar që nga biznesi madh deri tek biznesi vogël për të pasur punonjës, për të punësuar njerëz, të cilët natyrisht në këtë kohë në zhvillim të strukturës së ekonomisë duhet kembe aftësi të caktuara. Vetëm në këtë shesh ku ka të pranishëm 63 punëdhënës, ka kërkesë për 1500 të punësuar. Pra në 63 kompanit këtu të përfaqësuara, ka një hapësirë për punësim dhe një nevojë për punësim për 1500 persona. Ndërkohë që në hapësirën jashtë këtij panajiri, nga drejtoria rajonale e punësimit këtu në Durrës, janë edhe 600 vende të tjera të lira të vëna në dispozicion të gjitha tyre që kërkojnë të punësohen. U bë një barsalet e përsëritur shpesh ajo që dikur u tha në publik lidhur me faktin që un ka po nuk ka profesionist. Sot, kjo është në fakt ajo që mund ta ndeshësh në çdo derë të çdo kompanie dhe që në fakt është një problem që thellohet si rezultat i nevojës së kompanive për të pasur një kualifikim më të lartë të punonjësve dhe si rezultat i faktit që Shqipëria ekspozohet gjithnjë më shumë në një treg ndërkombëtar eksportesh dhe importesh, ashtu si kundër ekspozohet gjithnjë më shumë falë faktit që është një teren ende me shumë potencial të pashfrytëzuara në funksion të turizmit. Dhe është shumë e qartë që gjithë zinxhiri ekonomik i prodhimit apo i shërbimeve të vendit ton ka nevojë për një rritje të cilësisë së hallkave përbërëse, përveçse edhe për shtimin e tyre. Dhe faktikisht kjo është arsyeja pse ne si qeveri jemi angazhuar ende më shumë për të rritur mundësitë për trajnim, për të rritur mundësitë për aftësim, për të rritur komunikimin me sektorin privat në funksion të rritjes aftësive përmes trajnimeve të vazhdueshme, ndërkohë që sot kemi një platformë digjitale e cila është në dispozicion përmes shërbimeve tani më plotësisht online të i Albanisë, e cila krijon
mundësi për të gjithë që të orientohen në fushën e punësimit apo në fushën e arsimimit profesional apo dhe të trajnimeve profesionale. Duhet të theksoj edhe dy gjëra tjera. Spari, në mars të vitit 2022, dhe këto nuk janë anketime, këto janë statistika të nxjerra nga regjistri i punës në Republikën e Shqipërisë. Pra janë të dhëna që janë gjeneruar nga regjistri ku janë të gjithë të punësuarit si taksa pagues apo si kontribues në skemën e sigurisë shoqërore dhe të sigurisë shëndetësore, dhe janë 13.000 të punësuar më shumë se sa në marsin e vitit 2021. Ky është fakt. Ashtu si kundër, është fakt që në 4 mujorin e parë të këti viti, falë edhe gjithë përpjekjes së bërë në bashkëpunim dhe në mirë kuptim me biznesin për korrektimin e pagave, sot kemi një pagë mesatare të rritur me 8%. Dhe në mbyllje dua t'u them të gjithëve se sigurisht është gjithmonë një mundësi për të bërë një zgjedhje midis punësimit këtu në vendin tonë dhe ikjes për të kërkuar punë gjetë. Por patjetër që gjërat nuk janë ashtu siç duken, qoftë në njërin aspekt ose në njërin anë, qoftë në aspektin ose në anën tjetër. Sepse vërtet që në emigracion ka rroga më të larta, por në emigracion ka dhe shpenzime shumë më të larta. Ashtu si kundër, pavarësisht se këtu apo atje, në fund të ditës vlera e aftësive profesionale, e aftësive për punë, është e pa zëvendësueshme. Dhe kjo është arsyeja pse ne kemi rritur shumë vëmendjen dhe mbështetjen dhe patjetër që kemi rritur shumë edhe rezultatet në aspektin e formimit profesional dhe sot kemi aktualisht afro 20.000 nxënës të regjistruar në shkollat profesionale, sikundër është 6.600 numri i personave pa punë që kanë ndjekur kurset e formimit profesional në qendrat tona të formimit profesional gjatë vitit 2021 dhe të cilët në një pjesë konsiderueshme pastaj janë aftësuar dhe kanë mundur të punësohen. Ne duam të vazhdojmë gjithë bashku në këtë drejtim, e di që nuk është e lehtë, e di që në rrugën e punësimit dhe në funksion të plotësimit të ambicisë dhe nevojës për të rritur pagën, duhet punë, duhet aftësim, por di po ashtu që sot mjafton të bëj kushdo qoftë dëshiron një xhiro në të gjithë infrastrukturën hoteliere të qytetit Durrësit, për të parë spari se ka nevojë të ethshme, jo nevojë të zakonshme, por nevojë të ethshme për krah pune në të gjitha pozicionet, që nga kamarierët e nivelit më bazik deri tek menaxherët, dhe për ashtu për të parë se pagat janë në fakt një realitet krejt ndryshe nga ai që përflitet prej nuk e di se sa vitesh, sipas cilit paga në Shqipëri është maksimumi 300.000 lekë. Jo, nuk është kështu. E kundërta është e vërtetë. Në Shqipëri pagat vazhdojnë të rriten në mënyrë të qëndrueshme, edhe pse duhet të jenë ende shumë më të larta, kjo nuk ka pikë diskutimi, por nga ana tjetër, në Shqipëri sot
sa më shumë ke për të ofruar në aspektin teknik dhe profesional, aq më të lartë e ke mundësinë e pagës. Aq më të lartë e ke mundësinë e pagës. Mjafton të shohim se çfarë nevoje të madhe ka tregu sot për krapune të kualifikuar në sektorin e teknologjisë digitale, sektorin informatikës. Sa nevojë ka sot në të gjithë sektorët, horizontalisht për teknik, për njerëz që mund mos e kenë mbaruar universitetin, por që kanë aftësi të caktuara profesionale, për të kuptuar se shanset e punësimit dhe mundësit për të pasur një pagë e cila rritet vimësisht si pas rritjes aftësive tua në vëndin ton janë duke u zjeruar. Dhe me falenderimin për gjithë organizatorët dhe posaçërisht për gjitha kompanitë që erdhen dhe ekspozuan këtu nevojët e tyre, unë dëshiroj që të përfitoj nga rasti i të nxjerrë të gjitha ata të cilët kanë nevojë të punësohen, që s'pari mos ta presim punën ta sjellë shteti në shtëpi, së dyti mos kërkojnë me duhet mos punë shteti, por të shikojnë drejt sektorit privat, dhe së tretit kuptojnë se nuk vlen një diplom juridiku nga ato të shumëtat që janë shpërndar pa kritere, pa karar, dhe i kur në një farë mënyre u risistemua sistemi, për të mundur që të jesh një punë, nëse nuk fokusohesh ashtu si që bënë e gjithë bota, ashtu si që bëjnë dhe ata që mbrojnë juridikun edhe në vëndet më të zhvilluara, që jo të gjithë arrin të futen në profesionin e tyre, duke shkuar për të aftësuar profesionalisht dhe për të qenë në gjendje që të kenë çfarë të ofrojnë tregut punës në mënyrë që të mund marrin mbrapsht ato që ata kanë ambicie dhe ato që ata meritojnë sipas asaj që ofrojnë tregut punës. Faleminderit.